بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, falenderojmë Allahun Zotin krijuesin e botrave. Mirësi dhe bekimet e Allahut qofshin me dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahumma inna nes'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. O Allah, o Zot, ne kërkojmë prej Teje të na dhurosh xhenetin, e sa ti më gjall, o Allah, na e mundso që të punojmë, të veprojmë dhe të sillemi ashtu siç i takon dhe siç ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit, e sa ti më gjall, o Zot, na e mundso që të ruajmë nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarrin e xhenemit, prej veprave, prej sjelljeve apo prej fjalëve. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Allahumma waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharr. O Allah, o Zot, na forco imanin dhe besimin ton. O Allah, o Zot, na rregullo punën e ahiretit sa atë do të jetë kthimi ynë. O Allah, o Zot, në rëvlo pun të kësaj bote se ne këtu po jetojmë. O Allah, o Zot, bëje jetën tonë shkak dhe sebeb që me tëtë nështohen se vapët dhe të mirat. O Allah, o Zot, bëje vdekin tonë shkak dhe sebeb që me tëtë në ndërpritën gjunahet dhe më katët, se ka njërë si largohen nga jetë e kësaj bote, mirë pra libri i gjunaheve ju mbetet hapur. Allah, në rëvlo. Allahumma ja'alna mimman qala fihim nabiyyuka sallallahu alayhi wa sallam majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitaballahi aw yatadarasuna fi ma baynahum aw yadhkuruna Allah azza wa jalla illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda. Ozot na bën neve për atyre njerëzve për cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, sa herë që besimtarët mblidhen për hir të Zotit, për të lexuar Kur'an ose për të përmendur Allahun, mëshira e Zotit derdhët mbi ta për jetën qetësi shpirtërore, siç janë tokë, Allahu i përmend atij ku është ai dhe me lajket i mbulojnë me krahët dhe me flatrat e tyre, dhe kur çohen nga këto takime dhe tubime, një zë thret nga qielli çohuni se Zoti ju ka falë gjunahet, gjitha të këqijat që i keni pas, Allahu ju ka kthyer sevape. Qofshim ne pjesë e kësaj mirësie të Zotit. Amin. Siç u bë një kohë që ne analizojmë fjalët dhe hadithet e pejgamberit alayhis salam, në të cilat përmendet el qalb, zemra. Dhe kur themi zemra, nuk nënkuptojmë vetëm thjesht atë organin që quhet zemër, që pompon gjakun trupin e njerëzit, po nënkuptojmë të brendshmen e njerëzit, padukshmen e njerëzit, ndërgjegjen e njerëzit. Kuptojmë gjithçka që ka të bëjë me njerin, të ajo pjesë që nuk e lexojmë dot njerëzit, po e lexon Zotë i gjithësis. Për këtë arsye, kjo pjesë është aqë rëndësishme sa që është rëndësishme dhe pjesa e asaj që duket për njëriu. Ashtu si shtemi në një musliman i vërtet duhet falet, duhet lutet, duhet agjëroj, duhet i përkushtohet Zotit. Mirë, po kjo është fasad dhe dukje. Nëse kjo fasad dhe dukje nuk ka një mbështetje ku mbështetet, atër kjo fasad në erën më të vogël, në tërmetin më të vogël, në situatën më të vështirë të kënjen. Është si puna një ndërtese e cila është e veshur me pasqyrat bukra edhe njerëzit i mahnit. Mirë, po nëse këto pasqyra janë vendosur në një ndërtese e cila është e skarmuar, ndërtese e cila është e prishur, ose nuk janë vënë ato kapset ku është vënë kjo fasadë e bukur, nuk janë të forta, gjëja më e vogël që mund të ndodhi, ato pasqyra, ato fasadat bukura bien poshtë. Kështu është edhe e brendshme dhe e dukshmja. Kështu është edhe e brendshme dhe e dukshmja. Në momentin që e brendshme është e fortë, fasada edhe po nuk qe, do të automatikisht do të rregullohet dhe do të përmirësohet. Mirë, nëse është e kundërta, fasada është dhe e brendshmja nuk është, atëherë fasada ka shumë mundësi të prishet, shkatërohet ose të bjerë. Po edhe nëse qëndron, nuk ka asnjë lloj vlere. Edhe nëse qëndron, nuk është se ka ndonjë vlerë.
Sepse një njeri i cili do të banojë në një pallat të tillë, i intereson ndërtesa brenda, nuk i intereson se si i ka xhamat dhe pasqyrat jashtë. Nëse ti do të shkosh të banosh një pallat, shef paraqitjen jashtë dhe thua që e ka okay. Merr analizën dhe shef përbërjen, ndërtimin e gjitha dhe të rezulton që gjitha janë kotë së koti, atër ti thua jo, edhe pse fasada është e bukur nuk intereson. Allahu Xhelel Xhelaluhu në thoi za nuk hynë në atë zemër që është e prishme. Allahu Xhelel Xhelaluhu nuk mashtrohet nga fasada. Ti mund të mashtrosh Ahmedin nga fasada, mund të mashtrosh Amrin, Amarin ose Omerin, mund të mashtrosh me fasad, po Zotin, krijuesin e gjithçka, nuk mund të mashtrosh dot me fasad. Për këtë arsye, kemi thënë dhe herë tjera, fjala e Zotit, Allahu nuru se ma vati u lartë, më thëllu nuri hi, kemi shkatin deri në fund ajetit. Ajeti dritës quhet ky. Ky ajeti dritës ka një kuptim shumë të madh. Shembulli i dritës së Allahut në zemrën e besimtarit. Që kandili të bëj dritë, duhet që tjeti pastër. Dhe zemra besimtarit, por nuk që e pastër, një, por nuk që e bosh, nga çdo kusht tjetër, dy, por nuk që e sinqert, e çiltër, tre, por nuk që e tjerë, tjerë, kjo dritë e Zotit sfumohet dhe humb vlerën. Për këtë arsye dhe hadithet e zemrës, e në hadithet rëndësishme, dhe për këtë arsye ne kemi thënë që do t'i kushtojmë një serial të veçantë, special, të gjitha haditheve të pejgamberit alayhis salam, jo të gjitha ndoshta, po një pjesë të mirë të haditheve të pejgamberit alayhis salam ku përmendet zemra me shpresën se ne që po flasim parët ndikojnë këto hadithe që rregullojnë zemrat tona e inshallah shërbejnë këto hadithe për njerëzit që do i ndjekin, për njerëzit që i ndjekin derisa të jetë e mundur dhe të ketë jetë dhe të ketë mundësi për të ndjekë këto ligjërata që shërbejnë për mirë dhe lusë Zotin në matë në api qiltërsi dhe sinceritet dhe lusë Allahu në Gjellalu që të në bëjë për atyri njërzve që presin shpërblimin për Zotit Gjellalu. Do të ndalim njësot një hadith të radhës dhe kjo hadith është një hadith ku përmendet zemra dhe pejgamberi a.s. thot të regon Amr ibn Habib el Ezdi رضي الله تعالى عنه ثوت قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خاب وخسر خاب عبد وخسر من لم يجعل الله في قلبه رحمة للبشر خاب وخسر خاب برقثيت zhgënjim. Khabe përkthehet nuk do të arri sukses. Khabe përkthehet është vetë mashtruar. Khasir përkthehet ka humbur, ka dështuar, është pa sukses. Atëherë situata që nga goxha alarmante, se pejgamberi sa sen kur thot, ka dështuar, ka humbur, s'ka sukses, të thot se të të përmene diçka shumë e rëndësishme. A i njëri që ka një zemër, dhe në zemërën e këti njëri ju nuk ka mëshirë për njerëzit, për krijesat e Zotit, e ka humbur davanë. S'kanë të asë një lojë mjërësie. Dhe ne kur flasim për zemrën, themi që zemra edukohet në disa mënyra. Dhe një nga mënyra që edukohet zemra është të largosh nga zemra çdo gjë që e dëmton, të shkullësh, dhe të mbjellësh në zemrë çdo gjë që i jep asaj jetë dhe shnet. Ky hadith e pejgamberit a.s. na tregon se mungesa e mëshirës në zemër, vrazhdësia e zemrës, është
një bim që dëmton shnetin e zemrës. Shkulja e saj dhe mbjellja e mëshirës në zemër i jep zemrës shnet, i jep zemrës sukses dhe i jep zemrës mbarësi dhe i jep zemrës sukses. Normalisht ne vazhdimisht dëgjojmë që flitet në Islam shumë për mëshirën, se Zoti ynë është i gjithëmëshirshëm, Rahman, është Rahim, është mëshirues, është Rauf, i dhimbshëm me robët e tij. Dhe ne herë pas here kur lexojmë Kur'an do të lexojmë Bismillahirrahmanirrahim. Ajeti i tretë në Kur'an apo i dytë varet nga leximi është Arrahmanirrahim. 114 herë përmendet në Kur'an përveç Bismillah që është në çdo fillimin e çdo sureje, përveç surës Tawbe, po përmendet në surën Nahl që prap Bismillahirrahmanirrahim i bjerti 114. Përveç kësaj, Ar-Rahman në Kur'an përmendet 114 herë dhe Ar-Rahim përmendet 57 herë. Hadithet e pejgamberit alayhis salam që flasin për rëndësinë që ka mëshira në këtë fe, saqë Zoti i Madh ka quajtur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam rahmeten lil alamin, mëshirë për gjithë botrat. Që çdo një besimtar që ndjek rrugën e pejgamberit alayhis salam dhe pretendon se është në sunetin e pejgamberit alayhis salam, ka një sfidë të madhe. Sfida e tij është zemra e tij të jetë e mbushur me mëshirë për njerëzit. Nëse zemra e tij nuk është e mbushur me mëshirë dhe dhimbshuri për njerëzit, do të thotë se ky njeri ka një problem shumë të madh. E ka humbë davan. Edhe nëse ka sukses, edhe nëse njerëzit e duart rokasin, edhe nëse ka famë, edhe nëse ka arrit gjithçka, ai faktikisht është i dështuar. Po nuk pati njeriu në zemrën e tij mëshirë, ky njeri është i dështuar. Për veten e vet, nuk po themi për davet, nuk po themi për të ftuar njerëzin islamore, për veten e vet. Njeriu duhet ta edukojë dhe duhet ta ushtrojë veten e tij me qenë sa më shumë i mëshirshëm. Për këtë arsye në Islam flitet shumë për Zotin dhe madhështinë e Zotit. Për këtë arsye në Islam flitet shumë për ahiretin, për xhenetin, për xhenemin. Për këtë arsye në Islam flitet shumë për kiametin. Të gjitha këto shërbejnë në zbutjen e zemrës. Dhe në mënyrë që njeriu të jetë sa më i mëshirshëm, të jetë sa më i dhimbshëm. Si tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men la yerham la yurham." Ai që nuk mëshiron, as Zoti s'ka për ta mëshiruar. Irhamu men fil ardhi, irhamkum men fis sama. Mëshirojni ata që janë në tokë, që t'ju mëshirojë Zoti që është mbi qiej. Errahimun, irhamuhumur Rahman. Ata që mëshirojnë, do t'i mëshirojë i gjithëmëshirshëm. Të gjitha këto janë tregues se rahmeti, pra mëshira në zemër, duhet jetë lënda kryesore e zemrës tonë. Dhe duhet jetë mbushur zemra me të, në mënyrë që të reflektojmë në sjelljet tona, në komunikimin tonë, në të folurën tonë, e kështu me radhë. Për këtë arsye i tha Zoti Xhelaluhu, ose më mirë me thënë, Allahu na tregoi në Kur'an një nga arsyet e suksesit, që pejgamberi Zoti sallallahu alajhi wasallam ka pas sukses shumë të madh. Tha Allahu Xhelaluhu, fa bima rahmetin min Allahi linta lahum, wa law kunta faddan ghalidha al-qalbi lam faddu min hawlik. Me mëshirën që ty Zoti të dhuroj, o Muhammed, ti o tregove i mëshirshëm me njerëzit, se nëse ti, o Muhammed, do të ishe i ashpër, i zymë, i vrazhd, njerëzit do të largoheshin prej teje. Është profet, s'ka lidhje, i vjen shpallja, s'ka lidhje, ka mrekulli në dorë, e çan honën në dy pjesë, s'ka lidhje, po nuk qej i mëshirshëm, i butë, njerëzit do të largoheshin prej teje. Ky është sekret, një nga sekretet e suksesit në jetë. Për këtë arsye çfarë tha këtu? Khabe wa khasir. Khabe wa khasir. Është një hadith i njohur kur vjen njëri prej beduinëve tek pejgamberi alayhisalatu sallam, Aqra ibn Habis. Dhe pa pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që po puthte dhe përqafonte niprit e tij, Hasanin Husajnin radhiyallahu anhu.
Dhe ai kur e pa pejgamberin e Zotit, e kishte thosh pejgamberin e Zotit, po nuk ishte thjesht më pejgamber, po Medinja ishte në urdhnat e tij, ushtrit ishin në urdhnat e tij, gjykatat ishin në urdhën e tij dhe çdo gjë funksiononte, shteti i Medinës funksiononte në këtë burg që i thoshte vetes profet sallallahu alaihi wasallam. Pavarësisht se jeta e tij ishte jeta e një njeriu të thjesht, jo modest, po nën modestin dhe normalitetin, megjithatë si poste ai gëzonte të gjitha këto poste. I tha ky tani që erdhi dhe ishte kryetar fisi. I tha tu qabiluna sibyan? Tha pse ju tha i puthkeni fëmit? Se kë më vetëm për burr, mashin vetëm që ulje për burrin që puthi kalamaj. Tha pejgamberi sa se nam. Po, tha i puthin. Tha nahnu la nuk kabilu subjan. Tha ne nuk i puthin fëmijët, tha nuk i afrojmë fare, hiç. Tha pejgamberi sa se nam. A wa amliku in kana Allahu naz'a ar-rahmata min qulubikum? Tha çfarë kam ndor un? Nëse Allahu xhalla xhelaluhu nuk ka hudh mëshirë dhe dhimbshurinë zemrat tuaja, çfarë ka mundor? Nëse Allahu nuk ka dhënë këtë dhuratë dhe këtë mirësi, se tha anta wa sha'nuk, ti edhe puna jote, ti edhe fati jot. Që do të thotë, nëse ti je i dhimbshur, nëse ti je i mëshirshëm, do të thotë se Allahu ty do fort dhe ta ka dhënë këtë mirësi Allahu xhalla xhelaluhu. Po në qofë se nuk je, mund të jemi në natyrë tjilë, që natyrë e sërët, natyrë, le themi, natyrë këshu e vrajt, themi prit, ka i gjoj që nuk shkon me steje dhe Zotit tatë. Se Allahu Gjellë Gjellalu shdo njëri ju ja jep, pasaj është njëri ju a i cili e ruan këtë mirësi dhe e kultivon dhe e shton, ose është njëri ju a i cili e humbet këtë dhurat të Zotit. Ama Allahu Gjellë Gjellalu shdo njëri ju e jep këtë dhurat. Argumenti pse Allahu e çdo njeriu këtë dhuratë. Hadithi i njohur, hadithi i Buhariut dhe Muslimit ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Khalaqallahu ar-rahmata 100 rahme." Allahu xhalla xhelalu mëshirën e ndau në 100. Faj'ala wahidatan minha fil ard. Një nga këto 100 mëshira Zoti i ka hedhë në këtë botë. فمنها او فبها يتراحم الخلق فيما بينهم. Me këtë 1% të mëshirës që është hedhur në tokë dhe në këtë botë, ekziston çdo lloj mëshire në këtë botë. E 99 të tjera Zoti i ka kursyer për të dashurit e tij dhe për robët e tij në ahiret. A e keni parë sa pejgamberi sa sem gjësa bukur? A e keni parë sa pejgamberi sa sem se si kafsha e ngren këmbën kur i shkon i vogli, se ka frikë se mos e vret? Tani mendoni dhe çon në përmend botën e kafshëve. Se si i madhi Zot, ne themi kafshët nuk logjikojnë, apo jo? Themi njeriu është specie e veçantë, speciale e krijuar nga Zoti që ka edhe logjikën, po ka edhe tundimin. Dhemi ne kafshët nuk logjikojnë. Po mi çfarë bën kafshën që në momentin më të parë që qingji, apo viçi, apo çdo lloj gjëje, ajo kafshë shkon edhe e afron, e fut poshtë barkut, e fut poshtë pendëve, e kështu me radhë. Instikti shpërgjigjur, ose deshti shkenca, të përgjigje dhe tha është instikt, është instiktive, shumë bukur, instikt. Në këti instiktit, në gjuhën e islamit i themi, ilham, çdo thot ilham, për i Zotit inspirim. Ta ne bëjmë një pyetje tjetër dhe themi, kush e krijoi këtë instikt? Kafshët e krijuan këtë instinkt? Kafshët këtë instinkt e fituan nga kushtet e jetesës? Dhe u shpik kjo lloj instinkti
dhe meraku dhe dhimshurie për fëmijët, mos e dëmtoj shiu apo mos e dëmtoj për të vegjlit, që mos e dëmtoj shiu apo kafsha gabiçare etj. E krijoi vet kafsha këtë gjë? Jo. E fitoi nga shiu, nga natyra, e dëgjon? Jo. Kush e solli dhe kush e krijoi? Dhalika Rabbul Alamin. Ky pra është Zoti i botra. Ky është Zoti i botra. O fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Në çdo gjë që ekziston Zoti ka lënë gjurmën e tij që njerëzit kuptojnë se kanë të bëjnë me një Zot, Allahu xhala xhelalu. Ka një transmetim tjetër të këtij hadithi, hadithi 199, që thotë me këtë mëshirë Zoti i trajton krijesat me njëra tjetrën. Dhe me të tjerat Zoti do të trajtojë robët e tij në botën tjetër. Subhanallah. Ka një transmetim tjetër interesant që thotë dhe me këtë mëshirë, dëgjoje, me këtë mëshirë mëshirohet çdo gjë në këtë botë dhe me të do të vazhdojnë edhe në botën tjetër. Pra kjo mëshira që Zoti ka lënë për krijesat do të jetë evidente këtu në këtë botë dhe do të vazhdojë të funksionojë edhe në botën tjetër. Dhe sa ajo që Zoti do t'i trajtojë robët e tij me të është krejt gjë tjetër. Dhe ne këtu, vetëm këtu, mund ta kuptojmë fjalën e pejgamberit sa asem që tha, Allahu është më i mëshirshëm me robin e tij sesa kjo nën me fëmin e vet. Vetëm kur të kuptojmë këtë hadith, ne e kuptojmë se çdo thotë ai hadithi që tha, Allahu është më i mëshirshëm me robin e tij sesa kjo nën me fëmin e vet. Për këtë arsye, në thonjë za pa e them, është e pamundur me shku njëri në xhehenem. Është e pamundur. Me një Zot që fal kaq shumë, me një Zot që mëshiron kaq shumë, me një Zot që i trajton njerëzit kaq mirë. Si ka mundësi që mund të ketë njerëz që shkojnë në xhehenem? Si ka mundësi? Është pamundur është, më thonjë za. Është pamundur. Po ja që ka, çudi e madhe është për Zotin. Çudi e madhe është. Për Zotin e madhe është çudi e madhe, sepse logjikisht nuk duhet të ketë. Në ka ca njerëz që, si më thonë, mëshira e Zotit ju gjëmon nga mrapa dhe ata kanë morë një hopë çuditshëm për të ikë mëshirës Allahu xhala xhelalu. Kanë marrë një vrap çuditshëm vetëm për të ikë mëshirës Zotit xhala xhelalu. Edhe ti mos harro se mëshira e Zotit nuk do të thotë që ti t'ja kalosh paqë në këtë botë. Nëse të sprovon, nëse të sjell ndonjë gjë që ty nuk shkon sipas mides tate, sipas çefit tat, nëse të ndodhi fatkeqësinë, nëse të ndodhi smundjen, nëse të ndodhi vdekje, ti duhet ta dish se ky është produkt i mëshirës së Allahut për ty. Nuk do të thotë se s'po të mëshiron. Nëse të sprovon, do të thotë se je pjesë e dashurisë dhe je pjesë e mëshirës së Allahut te xhelal. Si puna e prindit kur edukon fëmijën e tij dhe fëmia nuk do t'i rri rregullave që i vendos babai apo nona. Dhe i duket kjo si shkelje të drejtave. Dhe i duket kjo si çudi e ku dëgjojnë etj etj, mirëpo a ka njëri që mund ta dojë fëmin më shumë sa prindi, sa nona dhe baba? Pavarësisht se prindi ndoshta nuk e lexon dot, mfal, pavarësisht se ndoshta fëmia nuk e lexon dot mesazhin e kësaj sjellje të vrazhë, më thonë za, që mund të ketë prindi me të, po faktikisht prindi po e bën këtë sjellje, sepse i don të mirën fëmijës vet. Edhe Allahu xhalla xhelaluhu walillahi al-mathalu al-a'la, Zoti ka shembullin më të lartë, nuk bën që më ngjasu, po themi, Allahu xhalla xhelaluhu nëse ndonjëherë të sprovon, nëse ndonjëherë të godet, nëse ndonjëherë ta i vdon jetën, po të godet, po të sprovon dhe po ta i vdon jetën në mënyrë që ti ta kalosh këtu e mos sprovohesh në botën tjetër. Për këtë arsye në Islam gjejmë shumë gjëra interesante, cilat faktikisht thuhet, kush e bën këtë i fal Zotit gjunahet, kush e thotë këtë i fal Zotit gjunahet, sikur të ketë bosë ashkuma e detit, sikur të ketë bosë kaq, sikur të ketë, subhanallahu. Një herë kush e thotë një dua të caktuar,
kur futet në treg, thotë e mesh problemin sa 1 milion. Për një dua, ajo duaja e disa zjatë, ajo duaja mund të zjasin 19 sekonda e 23 cintat. Dhe ti në qofë se e thu, kur futesh në treg, Allahu të shpërblen me 1 milion sevape. Po 1 milion sevape, që do të të gjuhën e islamit, këto 1 milion sevape, do me thënë që ty të fshin 1 milion gjunahe. Innel hasenat, ju dhib në sejat, të mirat i fshin të kësijat. Ka njëri mbi si përfaqin e tokës prej nesh, që bon 1 milion gjunahe në ditë? Ska. A kupton ti çfarë Zoti ke apo jo? A kupton me çfarë Zoti ke të bësh apo jo? A kupton ti sa i dashur, sa i mirë është Allahu xhelel xhelalu me robët e tij? Mëshira e Zotit është e paperceptueshme. Jo në disa hadithe të pejgamberit alayhi salatu wasalam, që po ti lexosh ti mahnitesh. Ngel pa mend, si thot populli, ngel pa mend për Zotin e madh. Se si Zotin më falë, e të me adit për gjinofet, që bënë në robit ti. Tha një grua e përdal, për një qenë, fitoj gjenetin. Që të thotë mëshira, dhe ndërgjegja, dhe dhimshuria, duhet jetë, si më thënë, duhet jetë pjesë e karakterit besimtarit, duhet jetë pjesë e shpirtit ti. Ndërkohë që thot Aisha radiallahu ta'ala anha, thot, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur unë gjitha në Isra dhe në Miraj, pash gjehenemin, dhe në gjehenem pash një gru që po digjej, dhe shkaku që po digjej ishte se e kishte lidhë macen derisa i ngordhë i macja. Në gjehenem për i mace, në gjenet për i qenë, kupton se ç'është Allahu dhe ç'është mëshira e Zotit. A e kupton se që koncepti i mëshirës është shumë i rëndësishëm për të funksionuar si njeri. Dhe koncepti i mëshirës është shumë i rëndësishëm që ti të funksionosh i suksesshëm një jetë. Ose për ndryshe, thot e jam e khabe u khasir, e ka hum, ka dështuar a i njeri që s'ka mëshirë në zemrën e ti. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam në një hadith tregon inna ashadd an-nas adhaban yawm al-qiyamah, njeriu që do të ketë dënimin më të rëndë në botën tjetër është ai që ka dënuar njerëzit në këtë botë. Njeriu që do të ketë dënimin më të rëndë në botën tjetër yawm al-qiyamah, ditën e gjykimit. Në më tonë, këtyne njerëzve do të filloj azabi pashkun gjehenem. Me të rinjall, filla azabi për këta njerëz. Ose në hadithin tjetër që thot, Allahu Gjellalu do t'i dënoj ata njerëz si që kanë dënuar ata njerëzit njetë në kësaj bote. Që do thot, si që ta pejgamberi s.a.s. Men la jerham, la jurham. Ai që nuk më shiron, s'ka për të më shiru. O me la jagëfir, la jugëfer le. E ai që nuk fal, s'ka për ta fal Zoti. O me la jetub, la jutabu alej. E kush nuk pendohet, s'ka për pas pendim për të. Pa shumë gjona i madhi Zot, Allah t'i kalon ty. Thot urdhna, unë po të tregoj se kush është rruga. Pastaj njeriu është ai i cili zgjat. Ndjeshmëria e njeriu, dhimbshuria e njeriu është tregus i madh i asaj se faktikisht çfarë pozite ka njeriu tek Allahu xhelel xhelalu. Pse e them këtë? E them këtë se Allahu me cilin ne kemi të bëjmë është i mëshirshëm. Ai që është afër të mëshirshmit duhet të reflektojë çfarë mëshirë. Nëse ti nuk reflekton mëshirë, do të thotë se je larg të mëshirshmit.
E ke parë ti njeriu në jetën e kësaj bote si ndikohet prej atij që është pranë ti? Nëse një njeri rrin ke hoxha vazhdimisht, mas 4 vitesh, 5 vitesh, mund ta pyetësh për çdo gjë dhe ai mund t'japi përgjigje. Pse? Sepse ai këtë mesere mund ta ketë dëgjuar ke hoxha në 4 vjet mund ta ketë dëgjuar 12 herë. Dhe një mesele tjetër mund ta ketë dëgjuar 30 herë dhe një mesele tjetër mund ta ketë dëgjuar 7 herë. Atë qenia e tij me hoxhën vazhdimisht, ai fiton sifatet e tij. Një njeri nëse rrin gjithmonë me një berber për shembull, ke për ta pa mas 2-3 mush, nëse rrin ai non stop me berberin, fillon dhe i luajn gjisat vet, fillon thotë ma le mua ta provoj unë. Nëse një rrin me kovaçin, vjen një moment që i thotë kovaçit prit se di ta bëjmë këtë spatën apo e kështu me radhë. Ai një që është afër Allahut, afër të gjithë mëshirshmit, afër mëshiruesit, reflekton atë se pranë kujt është. Qofse je afër Zotit, do të reflektosh ti në jetë cilësitë e Allahut xhelel xhelaluhu. Qofse je larg Zotit, normalisht që ti nuk ke se çfarë të reflektosh. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, khaba wa khasir. Tha ka humbur dhe nuk do të ketë sukses dhe do të jetë i zhgënjur dhe nuk do të japi Zoti mbarësi, nuk do të japi Zoti bekim atij njeriu që është i pamëshirshëm. Atij njeriu që Zoti nuk i ka dhënë mëshirë. Ai faktikisht si tha, ai njeriu që nuk ka mëshirë për njerëzit, nuk ka mëshirë për krijesat e Zotit xhelaluhu. Atë çfarë duhet bëjmë ne, mund thotë ndokush? Çfarë duhet bëjmë ne përballë kësaj situate? Në të gjithë librat e komentimit të këtyn haditheve thuhet, njeriu duhet ta edukoj veten e tij dhe duhet ta mësoj veten e tij dhe duhet ta ushqej veten e tij me këtë lloj ndjesie, ndjesinë e mëshirës dhe dhimbshurisë. Nëse do mirësi dhe bekim, nëse do fat, nëse do që Zoti ta bëjë mbar jetën, atëherë duhet ta edukosh veten tënde. Se dikush do thotë, o vëlla, mirë ti ke mirë, po e ke parasysh ne nuk e kemi si traditë dhe ne jemi të sert si popull dhe nuk ka gjë që s'bëhet. Po kush mungon? Mungon dëshira dhe vullneti dhe përpjekja. Se nëse është dëshira, nëse është vullneti, dhe nëse njeriu përpiqet për Zotin e Madh që nuk ka Zot tjetër përveç ti, është e pamundur që mos arrihet gjë në këtë botë. Është e pamundur. Allahu shef dëshirën tënde, shef niyetin tënd, shef zemrën tënde. Nëse Allahu xhelel xhelalu tek ti sheh sinqeritet, nëse Allahu xhelel xhelalu tek ti sheh dëshirën e flakt, nëse Zoti i Madh sheh tek ti që ti me të vërtetë do të jesh i tillë, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men yuridil khayra yu'ta." Kush dëshiron të arrijë një të mirë, Allahu ka për ta mundsuar. Tani ti besojmë asaj që neve na duket e pamundur apo ti besojmë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Unë them që duhet me i besu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Si të arrim, dhe kjo është pjesa e fundit e dersit, si të arrim mëshirën e Zotit dhe si të arrim që të fitojmë mëshirën për zemrat tona. Dhe janë përmendur disa pika që janë marrë nga ajetet e Kuranit, nga hadithet e pejgamberit alayhis salam, si pika që nëse njeriu e realizon, Allahu ka premtuar se do ta mëshiroj. E po e mëshiroj Allahu robin e ti, ky njëri do të reflektoj vetëm se mëshirë ndër krijesa. Atëherë, le t'i shohim këto si titulli. E para, besimi në Allahun xhelel xhelaluhu. Një njëri që e beson Zotin me të vërtetë. Dhe kur themi me besu Zotin o vlezën dhe motrat ndërume, nuk është besimin Zot thjesht me besu se ka Zot. Ky është besim i dobët. Dhe këtë lloj besimi pothuajse e kanë gjithë njerëzit. Kur themi besim në Zot, nën kuptojmë ta besosh Zotin ashtu siç është Allahu xhelel xhelaluhu. Dhe prej besimit në Zot është besosh atributet e Zotit. Dhe nuk mund plotësohet besimi besimtarit derisa të besojë Zotin hak,
ashtu siç është Zoti në vërtet. Dhe në momentin që besimtari zbulon se Zoti i tij është Rahman, Rahim, Rauf. Momentin që besimtari zbulon se Zoti i tij është kaq i mëshirshëm, kaq mëshirues, kaq i gjithëmëshirshëm, kaq i dhimbshëm me robët e tij. Automatikisht kjo e bën besimtarin që të jetë edhe ai i tillë. Sepse Allahu xhelel xhelalu kur na ka tregu neve atributet e tij, na i ka tregu që ne të reflektojmë në jetë. Ne të reflektojmë të atributet e Zotit në jetë. 2. Lutja dhe duaja. Me ju lutë Zotit. Me ju lutë Zotit. O Zot, mbëjtë mëshirëshëm. O Zot, ma mbush zemrën time me dhimshuri dhe me mëshirë. Se zotëruesi, mbreti, ai që e ka këtë gjë është Allahu xhelel xhelalu. Zhëdhëruesi më i mirë i saj është Allahu xhelel xhelalu. 3. Al-ikhlas. Cilëtërsia, sinqeriteti. Allahu xhelel xhelalu nëse ty të sheh që je i kthjellët, je i pastër, je i kullum. Allahu xhelel xhelalu të ngjyros me mëshirën e tij. Qëse ti je i pastër dhe i kullum, argumenti, ose t'jap një argument logjik për këtë. Nëse ti do të lysh një mur, dhe ky mur ka bojra ose ka gjëra, dhe ti do t'japësh një ngjyrë X të caktuar, a mundesh ti që t'japësh ngjyrën që don këtij muri nëse nuk bën një pastrim? Më përpara, e pastron, ja heq vjetrën, dhe pastaj i jep ngjyrën që ti dëshiron. Nëse do që Allahu xhelel xhelalu ty t'japi këtë virtyt, nëse ti do që ti jesh i mëshirshëm, do të jesh shumë i kulluar, shumë i pastër. Qëse i kulluar dhe i pastër, Allahu xhelel xhelalu dhurata e parë që i bën robëve të tij të sinqert është se i bën këta njerëz të dhimbshur. Për këtë arsye, nëse has në njerëz që nuk kanë dhimbshuri dhe mëshirë, dije se problemi i ty në kryesor është problemi i sinqeritetit. Kanë probleme me sinqeritetin. Nuk ndodh kurrë që njeriu të jetë i pastër me Zotin e tij dhe të jetë i vrazhd me njerëzit. Në momentin që njeriu është i pastër dhe i sinqert, automatikisht Allahu xhelel xhelalu dhurata e parë që i bën është e bën këtë njeri të dhimbshur dhe e bën këtë njeri të mëshirshëm me njerëzit. Dhe kur themi me njerëzit se është kjo gjë për të trajtuar hadith, ka thënë ai njeri që nuk ka mëshirë për njerëzit, kam thonë, është përmend fjala njerëzit jo për ta specifikuar, po nga që me njerëzit më shumë ka të bëjë njeriu. Po mëshira duhet edhe me kafshët, mëshira duhet edhe me mjedisin, me bimët, me gjithçka duhet njeriu të jetë i mëshirshëm, duhet të reflektojë mëshirë. Si tha pejgamberi sa sem, men fajja hadhihi biwaladiha. Kush e ka marrë zogjt kësaj, le t'ja kthej. Kush e ka ngarkuar këtë devën më shumë, ti friksohet Zotit, ta ngarkoj aq sa ban. Deveja, zogu etj. Mos prisni pemë, mos digjni të mbjellat. Që thotë duhet të jesh mëshirë kudo, ai njeriu që është i mëshirshëm, ai reflekton mëshirë kudo. Dhe jo vetëm muslimanët, me besimtarët reflekton mëshirë edhe me jo besimtarët. Sepse në fund fare, mëshira është virtyt, është pjesë e karakterit. Dhe ti nuk mund të jesh i ndarë me ca njerëz je i mëshirshëm dhe me ca tjerë je i vrazhd. Kjo quhet dyzim pastaj, nuk është normalitet. Nëse një funksionon me çelës, këtu kështu dhe këtu kështu, kjo nuk është normal pastaj. Kjo do të bëj vizita dhe do të shofi çfarë probleme ka. Gjë tjetër që Allahu xhelel xhelaluhu në ka treguar në Kur'an, që nëse ne realizojmë do të kemi mëshirën e Zotit si dhuratë prej tij, është bindja ndaj Allahut dhe dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë Allahu xhelel xhelaluhu wa ati'u Allaha wa rasulahu la'allakum turhamun. Bindjuni Allahut. Bindjuni profetit sallallahu alaihi wasallam, se atëherë do të meritoni mëshirën e Allahut. Një arsye tjetër për fituar mëshirën e Allahut është
ti bindesh Allahun dhe ti bindesh pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë Zoti Xhelel Xhelalu duke na treguar një arsye tjetër se si mund ta fitojmë mëshirën e Allahut Xhelel Xhelalu. Të bësh librin e Zotit dhe të bësh traditën e pejgamberit alaihis salam orientuesin për jetën tënde, orientuesin për jetën tënde. Ka thënë Zoti Xhelel Xhelalu në Kur'an, Kitabun enzelnahu mubarakun. Fattabi'u wattaqu la'allakum turhamun. Ky libër dhe kjo shpallje që i kemi dhënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është e bekuar nga Zoti. Ndiqeni, pasojeni dhe përmbajuni këshillave dhe porosive të tij, sa atëherë do ta meritoni mëshirën e Allahut xhalla xhelaluhu. Arsye tjetër që ka përmend Allahu në Kur'an është devotshmëria. Ka thënë Allahu xhalla xhelaluhu: "Wattaqu ma bayna aydikum wama khalfakum la'allakum turhamun." Ruhuni dhe keni kujdes për çdo gjë që Zoti ju ka thënë, ruhuni prej saj, se atëherë do ta meritoni me të vërtetë mëshirën e Allahut xhelaluhu. Një arsye tjetër që ka përmend Allahu në Kur'an është dëgjimi i Kur'anit. Dëgjimi i Kur'anit. Kur ti dëgjon Kur'an, mëshira e Zotit derdhet. Ka thënë Allahu xhelaluhu: "Wa idha quriya al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Kur të lexohet Kur'ani, dëgjojeni me vëmendje, heshtni, se do të derdhet mbi ju mëshira e Allahut xhelaluhu. Prej arsyeve që na mundsojnë të fitojmë mëshirën e Allahut xhelaluhu është tobja dhe istighfari. Tobja dhe istighfari. Sa më shumë që njëri të kërkojë falje Zotit, sa më shumë bëj istighfar, aq më shumë do të meritojë mëshirën e Allahut xhelaluhu, siç e thot Zoti i Madh në Kur'an kur thot: "Laula tastaghfirun Allaha la'allakum turhamun." Sikur ju ti kërkoni të falje Allahut, do të meritoni mëshirën e Allahut. Pra nëse ju me të vërtet të ti kërkoni falje Allahut, Allahu do t'ju mëshiroj dhe do t'ju japi juve mëshirë. Për gjërave që Allahu Xhelel Xhelaluhu ka treguar në Kur'an që janë si sebeb për të fituar mëshirën e Allahu Xhelel Xhelaluhu është sabri, durimi. Njëri që është i durushëm, sidomos në momentin e fatkeqësisë, kur i nop sprova dhe problemi, Allahu Xhelel Xhelaluhu ka premtuar se në atë moment Allahu do të derdhë mëshirën e tij. Ka thënë Allahu Xhelel Xhelaluhu në Kur'an: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabat-hum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika 'alayhim salawatun min rabbihim war-rahma wa ulaika humul muflihun." Allahu Xhelel Xhelaluhu thot, pa tjetër që juve do t'ju vejmë në provë, do t'ju vejmë në sprovë, thot Zoti i Madh, do t'ju sprovojmë në shnet, do t'ju sprovojmë pasuri, do t'ju sprovojmë në familje, do t'ju sprovojmë, thot, febeshir sabirin, përgëzoj o Muhammed, përgëzoj, thot, përgëzoj durimtarët. Ata të cilët, kër ju nëdhë sprova, thonë, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, te Allahu jemi, te Allahu të kthehemi. Po mirë, nëse neve na ndodh një sprovë dhe ne gjëja e parë që themi është inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, çfarë ndodh? Ulaika alaihim salawatu min rabbihim. Njëri nëse e thot këtë inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, momentin që ndodh diçka, si fjali të parë, thot Zoti, ulaika alaihim salawatu min rabbihim. Këta njerëz do të meritojnë bekimet e Zotit. 1. Wa rahme dhe mëshirën e Zotit. 2. Wa ula i ke humul muhtedun. E Zotit i Madh do t'i udhëzoj, do t'i japi udhëzim. Pra sa rëndësishme që e ka që njëri në momentin e parë që sprovohet, aty t'jeti durushëm. Aty t'jeti durushëm. Në momentin e parë që i vjen sprova, thot inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa khlufni khajra minha. O Zot, O Zot, O Allah,
më shpërble për këtë që më ka ndodhur. Ma kompenso o Zot me diçka më të mirë se sa kjo që më ka ndodhur. Do thotë Onjoni, po dikujt i ka vdekë fëmia, çka ka më të mirë? Çka ka kompensim më të mirë? Ti nuk i din sekretet e Zotit. Ti nuk i din sekretet e Zotit. Ti bëj atë që duhet bësh ti. Pjesën tjetër e din Allahu Xhella Xhelaluhu. Për këtyre gjërave që Allahu Xhella Xhelaluhu na ka treguar në Kur'an dhe hadithet e pejgamberit alayhisalatu wassalam, është ai që ne e përmendëm dhe gjatë mësimit, mëshirimi dhe falja. Në momentin që mëshirojmë dhe falim, Allahu Xhella Xhelaluhu ka garantuar mëshirën dhe faljen e tij. Vetë pejgamberi sa ose në hadithin e sakt ka thënë që Allahu Xhella Xhelaluhu më shumë të që mëshiron për robëve të tij janë ata që mëshirojnë të tjerët, ata që i falin të tjerët. Dhe s'ka më mirë sesa me fal. S'ka më mirë sesa me fal. Për gjërat e mira që e bën njeriu që të fitojë mëshirën e Allahut është bamirësia. Nuk kam për qëllim sadakan këtu. Bamirësia me kuptimin e fesë. Bamirësia është ta ndjesh Allahun Xhella Xhelaluhu. Ta ndjesh. Në momentin që njeriu e ndjen Allahun Xhella Xhelaluhu në jetën e tij, ai meriton mëshirën e Zotit. Bamirësia, ka thënë pejgamberi alayhis salam, është an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ta adhurosh Allahun sikur e sheh me sy. Nëse njeriu arrin në këtë grad, ai do të fitojë shumë nga mëshira e Zotit Xhella Xhelaluhu. Ka thënë Zoti në Kur'an, ala inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin. Mëshira e Allahut është afër njerëzve që janë në këtë grad të besimit, muhsinin. Prej gjërave që e bën njeriu që të fitojë mëshirën e Allahut pafundësisht është frika prej Zotit. Po si frika prej Zotit dhe mëshira e Allahut si bashkojnë? Një njeri i cili friksohet Zotit dhe menon takimin me Allahun, Allahu Xhella Xhelalu do t'ia mundsoj që të fitojë mëshirë prej Zotit në këtë botë përpara ahiretit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith tregon historinë e një burri i cili ishte sjell mirë me fëmijët e tij, ku dëgjon e tjerë e tjerë, mirë po kishte qenë shumë larg Zotit. I tha fëmijëve vet, hadithin e keni dëgjuar ndoshta edhe herë tjetër, i tha fëmijëve vet, gjotha kur të vdes, ndiqni. Ndërsa kockat mi bluni, mi shihni, dhe kur të jetë një erë e madhe, gjysmën e masës hidheni në erë dhe gjysmën tjetër u hidheni në det. Se mu tha me mërin gjallë Allahu, kështu siç kam qenë, unë tha, e kam punën në pisk. Fëmijët e çun në vend amanetin e babës. Dhe me të mbaru fëmijët punën që e hodhën erë gjysmën e masës dhe gjysmën tjetër e hodhën në det, Allahu i tha, kun feje kun, ktheu dhe i herë si qishe, dhe doli për para Zotit, si qishte kur ka qenë gjallë. I tha Allahu Xhella Xhelaluhu a robi im, i tha, qëtë është ty që të bësh këtë veprim? Se a i qëfar tha, se po të ngjalli Zoti mu dhe i herë, më ngjalli dhe i herë, e kam punën në pisë. Në më thonë, këj menoj, se duke u djeg, e duke u blujt, s'ka për të ngjallë mo, shpëtoj, e hodhi, ja hodhi. Tha o robi im, qëtë është ty të bësh këtë gjallë? Tha o Zoti im, tha, asë gjallë tjetër, vetëm se frika që kisha prej teje. Qëfar thot teksti hadithit, thot, fe të kabbelehu Allahu bir rahme. Zoti e trajtoj me mshirën e vetë. Allahu e trajtoj me mshirën e vetë. Pra kur njëriu me të vërtet i friksohet Zotit, kur Allahu Xhella Xhelaluhu këtë lloj njëriu e bën mshirëshëm. Për këtë arsye, njëri i cili nuk ka mshirë, nuk mund tjetë kur për aty në që i friksohet Allahu. Së mund tjetë. Që se njëri i mungon mshira, nuk mund tjetë për aty në që i friksohet Zotit. Sepse është e pa mundur tjesh ti për njerëzit që i friksohet Allahu e mos tjesh i mshirëshëm me njerëzit. Për i gjërave që e bën njëriun që të fitoj mëshirën e Zotit është shpenzimi në rrugët të Zotit, në kënaqësitë të Zotit, bamirësia ndaj njerëzve. Është një ajet kuranor në surën Tawbe, dy ajete janë faktikisht, ku Zoti flet për beduinët, për njerëzit që kanë qenë larg
zonave të civilizuar, larg qyteteve, larg zonave, si më thonë, ku kishte zhvillim. Dhe Zoti në këto dy ajete, një herë tregon diçka dhe një herë tregon të kundërtën e asaj. Në një ajet thot, El Arabu ashaddu kufran wa nifaqa, wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allahu ila rasulihi. Beduinët, Arabët, njerëzit që janë larg, thot, kanë mohimin dhe hipokrizin më të madhe që ekziston. Sepse janë të paditur. Dhe kjo padituri i bën që të maskohen shumë shpejt. Të formalizohen kot shumë shpejt. Sepse që një ju të ambientohet me fe dhe me besim, ka të kjo nevojë për kohën e vetë. Momentin që një ju ngjyroset më një herë, kjo është shumë problem. Në ajetin tjetër, çfarë tha i madhi Zot, drejtësia e Zotit, se nuk bën më i përgjithësuar njerëzit, çfarë tha? Wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allahi wa salawatir rasul. Mirë, po ka prej tyre, pa nuk e në gjithë kështë, ka prej tyre, prej atyre që e besojnë Allahun, që e besojnë botën tjetër, dhe shpenzojnë, që është facilësia përmendi, dhe shpenzojnë për të kënaqur Allahun, dhe për të fitu lutjet e pejgamberit alayhisalam. Çfarë tha Zoti për këta? Tha Zoti Xhella Xhelaluhu, ala innaha qurbatun lahum. Kjo është një shkak, kjo është një arsye që ata të jenë shumë afër Zotit. Pastaj tha, se ju dëkhiluhum Allahu fi rahmeti. Allahu ka për t'i futur këta njerëz në mshirën e ti. Përmendi për cilësive të tyre kush ishte? Shpenzimi të japin për të kënaqë Allahun Xhella Xhelaluhu, pa me kushtin e vetëm, me kënaqë Allahun Xhella Xhelaluhu. Prej gjërave që Zoti ka përmend në disa ajete kuranore që janë sebeb për të fituar mshirën e Allahut, është falja e namazit. Do thotë njëri, po mirë, shkojmë ka shkojmë prapë këna namazit dalim. Feja e Zotit kështu funksionon. Feja e Zotit kjo është. Gjërat në Islam janë gjithat lidhura me njëra tjetërën. Për këtë arsye ndonjëherë ty Islami tregon se sfida jote e vetme është një gjë. Ka shumë raste që në Islam thuhet, po bëre këtë e ketë fituar, e ketë garantuar. Po faktikisht kjo është shumë me dy kahe, po faktikisht aty është sekreti, sepse është e pamundur që një njeri të përmirësohet në një gjë dhe përmirësimi i tij i vërtetë në një gjë mos ndikojë në të gjitha hallkat e Islamit. Është e pamundur, është e pamundur që njëri të jetë i rregullt në namazin e tij dhe ky namaz mos ndikojë në gjithë jetën e tij, ose të jetë i rregullt me Ramazanin e tij dhe ky Ramazan mos ndikojë me gjithë vitin e tij, ose tjetë i regull me sadakën e ti, apo me zekatin e ti, dhe ky zekat që i kjo jep preciz, mos ndikoj të gjitha gjonat e ti. Ashtë e pa mund, nuk më dodhë kur, nuk më dodhë kur. Si kur një gjë të bëj njëri për Islamit mirë, tamam, me gjitha kushtet dhe kriteret dhe gjitha kodet që përmban, ajo gjë në Islam, është e pa mundur që ajo gjë në Islam që bëhet perfekte, mos ndikoj në ndryshimin e gjithë jetës ti. Dhe për këtyn e gjonave që i ka përmbledhë Zotin në një ajet kuranor është namazi, një, zekati, dy, dashuria për besimtarët, tre, urdhri për të mirë dhe ndalimi nga e keqja, katër. Të gjitha këto, ose bashk, ose të ndara në vete, janë shkak shumë i fuqishëm që një ju të përthith maksimumin e mëshirës Allahut Xhella Xhelaluhu. Janë dy faqe në surën Tawbe. Në fundin e të dyja faqeve, Zoti flet për besimtarët dhe për munafikët. Thot Zoti i madh, wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Naitin përballë çfarë thot, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd.
يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ Pastaj, أُولَٰئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللَّهُ Këta janë ata që Zoti ka për të mëshiruar me mëshirën e tij pafundme. Besimtarët dhe besimtarët janë të dashurit e njëri tjetrit. 1. 2. Urdhërojnë për të mirë, ndalojnë nga e keqja. 3. Falin namazin, japin zekatin. 5. Këta janë ata që do të meritojnë mëshirën e pafundme të Allahut xhelle xhelaluhu. Për ta mbyllur dhe e fundit, ka vajt kohë apo jo? Jemi në kohë. E fundit fare është ky takim si ky takimi që kemi bënë sot. Dhe është ai hadithi që unë vazhdimisht e përmend ose shumë herë e përmend kur filloj mësimet tona. Me që thema akomun fi bejtin min bujuti la, jetë lu në kitab Allahi, o jetë darësu mu fi ma bejnum, o jetë kërru në Allah aze o gjel, illa nezelet alejhimu, الرحمة إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده sa herë që njerëzit mblidhen dhe të bohen për çfarë? Për të lexuar Kur'an me njëri tjetrit ose për të përmend Allahun siç po bëjmë ne sot. Qetësia shpirtërore do të derdhet mbi shpirtrat e tyre, sekine. 2. Do t'i mbuloj mëshira e Zotit. Do t'i mbuloj me lajket, me krahët dhe me flatrat e tyre. Si që janë tokë, do t'i përmendi Allahu ati ku është, dhe kur qohen dhe shpërndahen, një zëtërët nga qielli, qohuni, se Zoti ua ka falë gjunahet, gjithë të këtia që i keni bërë, Allahu ua ka këtu në sevape. Kështu që këto takime dhe këto ndetje, kështu, si kur mos të kishë nasë një vlerë tjetër, si kur ne mos bëshmë asë i gjotë tjetër, vetëm të lezëm Fatihan, edhe hajtë selam aleikum, po ikim, këtë do të ishte e mjaftushme, që ne të morim këto mjërsi dhe këto bekimet Allahut, xhelle, xhelaluhu, për këta arsye janë takime dhe raste cilat jepen njeriu në jetën e kësaj bote, që përveç përfitimit që ka njeriu për sa i përket anës së diturisë, njeriu fiton edhe pjesën e shpirtit, pjesën e bekimit të Allahut xhel xelalu, e Zoti i jep atyre që prezantojnë mëshirë nga mëshira e tij. Allahu na bëft të mëshirshëm me veten tonë në radhë parë, se njeriu ka nevojë në radhë parë të mëshirojë veten e tij. Se ka për njerëzve që i mëshirojnë të gjithë, pa harrojnë të që të mëshirojnë vetën e vetë. Allahu na bëft të mëshirshëm me vetën tonë. Allahu na bëft të mëshirshëm me familjet tona. Allahu na bëft të mëshirshëm me rrethin e ngushtë të besimtarëve me të cilët ne kemi të bëjmë. Allahu na bëft të mëshirshëm me njerëzit e tjerë që edhe pse nuk janë pjesë e besimit, pa ata janë njerëz dhe kanë nevojë për mëshirën tonë, të cilën e kemi marrë nga mëshira e Allahut xhelle xhelaluhu. Allahu na bëft mëshirshëm me kafshët, Allahu na bëft mëshirshëm me mjedisin, me natyrën dhe me gjithçka që Zoti i Madh na e ka falë si dhuratë edhe si bekim. Amin. Subhanak Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Zoti ju shpërblet me të mirë.